أيام العشر، ما أجملها من أيام، حيث التجليات والفتوحات والبشريات والنفحات. فعلى المرء أن يجتهد ويكثر من التقرب إلى الله تبارك وتعالى بجميع فضائل الأعمال، فإنها مضاعفة ومباركة في هذه الأيام بإذن الله تعالى، لا سيما الصيام. فقد روى أصحاب السنن والمسانيد عن حفصة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع صيام عاشوراء والعشر وثلاثة أيام من كل شهر، وكان أكثر السلف الصالح يصومون العشر، ولهذا استحب صومها كثير من العلماء، ولا سيما يوم عرفة الذي يكفر صيامه السنة الماضية والقادمة. ومنها أيضا التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير والصلاة على نبينا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم، الإكثار من تلاوة القرآن، المحافظة على السنن الرواتب، الاجتهاد في لياليها بالصلاة والذكر، الصدقة وصلة الأرحام، رد المظالم إلى أهلها، حفظ الجوارح سيما السمع والبصر واللسان، الدعاء بخيري الدنيا والآخرة لك ولإخوانك المسلمين الأحياء منهم والأموات. Falënderime dhe lavdrime t'i takojmë Allahut krijuesit të gjithësisë. Vetëm atë adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe mëshirë, rahmet kërkojmë. Salavatet, selamet për shëndetit tona më të përzemërta, më të sinqerta, ja dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Lutemi për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik, që sakrifikuan çdo gjë për të ndihmuar atë dhe këtë fe. Një ashtu lutemi për gjithë besimtarët që kanë kaluar, jetojnë dhe do të jetojnë deri në ditën e gjykimit, për besimtarët që mundohen të hecin dhe të ndjekin rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na dhoft edhe neve prej tyre. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Çdo herë elusim Allahun Azza wa Jall na mundsoj me pa të vërtetën ashtu siç është e vërtetë. Dhe të na mundsoj që ta ndjekim, që të punojmë atë vërtetë. Mirë ashtu elus Allahun Azza wa Jall çdo herë na mundsoj me pa të kotën ashtu siç është e kotë, mos të mashtrohemi dhe të largohemi sa më shumë nga e kota. Thot, Allahu Azza wa Jall në disa ajete dhe në disa hadithe pejgamberi alayhi salatu wassalam, se mirësit Allahut Azza wa Jall janë të mëdhaja dhe të shumëta, dhe kërkon nga besimtarët që të ishfrydzojnë ato dhe që të përfitojnë nga ato mirësi, nga ato begati. Allahu subhanahu wa ta'ala, themi dhe mi të bindur se është krijuesi absolut. Është krijuesi i çdo gjëje që na ekziston, që ekziston. Që ne e shohim apo edhe që nuk e shohim. Allahu azza wa jall ka krijuar çdo gjë. Në të njëjtën kohë, Allah i madhëruar prej krijesave që i ka kriju, disa i ka dallu nga disa tjera. Disa krijesa i ka çmu më shumë se sa disa tjera, dhe këtë e bën me urtësinë dhe diturinë e tij absolute. Allahu azza wa jall i ka kriju njerëzit, dhe prej njerëzve i ka dalluar pejgamberët e tij, të dërguarit. Dhe prej gjithë pejgamberve e ka dallu Muhammedin alayhi salatu wassalam dhe i ka dhënë vlerë më shumë atij. Një ashtu Allahu azza wa jall e ka kriju tokën. Dhe prej çdo pjesë të tokës i ka dalluar xhamiat. I ka dhënë vlerë më shumë xhamiave. Siç ka në hadithet e saj.
Po, xhamia më e mirë është xhamia në Mekka, në qafën e Bekuar. Njashtu Allah Azza wa Jalla ka krijuar dhe kohën, e cila ndahet në muaj, në vit edhe në muaj. Prej muajve e ka dallu muajin e shenjtë Ramazanit. Prej grup ditëshve i ka dalluar 10 ditët e para të muajit Dhulhijja. Prej ditëve tek jo grup ditësh e ka dallu ditën e Arafatit. Nështë prej netëve e ka dallu natën e madhe të Kadrit. Thotë Allah Azza wa Jall, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ma kane lëhën në khia. Allah Azza wa Jall, Zotë ju të kryon qdo gjë, dhe zgjedh, dalon, këtë doj prej e kresave të ti. Ma kane lëhën në khia. Ata nuk mund të zgjedhën. Se cili prej nesh, ndoshta kishte pas qef, me kon pejgamber, apo me kon mbret, apo me kon princ, apo me konë fmi ndo një pasuniku të madhë, po, ne nuk mund të zgjedhë. Allahu Azza wa Jall e ka zgjedhë ne si me konë, dhe për këtë gjendje që jemi, duhet të falenderojmë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, me kene lëhëm ul khia. Robrit nuk mund të zgjedhë qka mundën me konë. Sot jemi me datën 3, të muajit Dhulhijja të kalendarit islamik. Do të thotë se që 3 ditë kemi hyrë në ditët e bekuame të Dhulhijjas. Të ajtën e ardhshme do të jetojmë inshallah edhe ditën e madhe të Arafatit. Padyshim se muslimani është i udhëzuar dhe i mësuar prej Allahut Azza wa Jall që të jetë çdo herë vigjilent, jetë çdo herë i kujdesshëm në rrugën e ti drejt Allahut Azza wa Jall. Duhet mundohet që veprat e ti tjenë kualitative dhe efikase. Dhe prej mençurisë muslimanit është që ti shfrytëzojnë këto kohë të mira, këto sezona që japin fryte më shumë se sa në kohë tjera. E prej këtyne sezonave pa dyshim, si që përmendëm më lartë, është edhe 10 ditët e para të muajit Dhulhijja. Pra Allahu Azza wa Jall kalon gjatë gjithë vitit, kohë caktume, që besimtari, ai që është i kujdesshëm dhe vigjilent, të shfrytëzojnë këto që të afrohet më shumë tek Allahu, që të fitoj më shumë sevape edhe den më i pasur para Allahu Subhanahu wa Ta'ala me të mira që i ka bërë në dynja. Po i përmendim disa argumente që të regojnë vlerën e këtyre 10 ditëve. Thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, hadithin e transmeton Abdullah ibn Abbasi, apo Imam Bukhariu nga Abdullah ibn Abbasi, se pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thonë, nuk ka ditë ku vepra e mirë në to është ma e dashur tek Allahu sesa në 10 ditët e Dhulhijjas. Veprat e mira çdo herë janë të dashura tek Allahu Azza wa Jall. Po në këto 10 ditët e Dhulhijjas janë ala ma të dashura. Sahabët e pyetën pejgamberin alayhis salam, ja Rasulullah, a dhe lufta për hir të Allahut që bëhet në ditë të tjera nuk është më e mirë se sa të mira që bëhen në këto ditë? Thot, as lufta që bëhet në emër të Allahut, përveç atij njeriu i cili del me trupin e tij dhe me pasurinë e tij për me ngrit fjalën e Allahut Azza wa Jall dhe nuk kthehet as me trup dhe as me pasurinë. Pra e ka sakrifiku jetën e ti dhe pasunin e ti për të ngritur fjallë në lehe, lehe, Allah. Kjo njeri është e ka shkallën matë nalë të këllohu Azza wa Jall, edhe nëse ndodhët kjo pu, jashtë këtyne ditëve.
Në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur flet për ditët më të mira thotë ditët më të mira të dynjas janë 10 ditët e Dhulhijhes. Pra që e përmendëm, sot jemi në ditën e 3 të këtyre ditëve. Për vlefshmërinë e madhe të këtyre ditëve tregon fakti se Allahu Azza wa Jall betohet në këto ditë. E Allahu Azza wa Jall kur betohet në diçka, tregon se ajo diçka e ka vlerë të madhe tek Allahu Azza wa Jall. Se Allahu nuk betohet në gjëra pa vlerë dhe cilat nuk kanë rëndësi. Thotë Allahu Azza wa Jall, "Wal fajri wa layalin 'ashr." Pasha Agun dhe 10 ditët. Agun, fejr. Më thëmë që është shenja e parë që hynë koha e namazit. Apo fillon nga lindja. Allahu betohet në agun e mëngjesit. Një ashtu edhe në 10 ditët. Në fillim ka pas disa mendime se për cilat 10 ditë fletë Allahu Azza wa Jall. Po shumica e komentatorëve të Kur'anit prej tyne edhe Abdullah ibn Abbasi, radiallahu anhu që është prej sahabët pejgamberit a.s. janë të mendimit se Allahu Azza wa Jall në këtë ajet është betu për 10 ditët e para të Dhulhijhes. Pra, kjo të regon se kanë vlerë të mëdhaja këto ditë. Bëhet pyetja si ti kalojnë këto ditë, pasi që kanë të bekuar të bereqetshme tek Allahu Azza wa Jall. Si ti shfrytëzojmë më së miri? Së pari, çdo vepër e mirë që bën këto ditë, ato shpërblehen dhe paguhen tek Allahu Azza wa Jall shumë më shumë se sa në ditë të tjera. Po, ka edhe disa adhurime që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ka nxitur të i punojmë në këto ditë, apo a i vetë i ka vepruar. E para, sa më shumë agjerim në këto ditë. Janë 9 ditë që mund të agjerohen. E 10-ta është endalume me agjerua, sepse është dita e Bajramit. Dhe sidomos dita e 9, ajo nuk bën me i hub asni besimtarit. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam siç ka ardhur në hadithe i agjeronte 9 ditët e para të Dhulhijhes. Dhe vlera e agjerimit të gjithë ju është e njohur. Një ditë agjerim për Allahun azza wa jall, Allahu të ruan dhe të largon nga zjarri i xhehenemit për 70 vjet. Një ditë me agjerua për Allahun azza wa jall sinqerisht Allahu ta largon fytyrën tonë nga zjarri i xhehenemit për 70 vjet më vonë. Po për ditën e Arafatit ka shpërblim të veçantë. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agjërimi i ditës së Arafatit i shlyen mëkatet për 2 vjet. Pra mëkatet që i ke bën vitin e kaluar dhe mëkatet që do t'i bësh vitin e ardhshëm. Pra puna e parë që nuk ban të neglizhohet, është agjërimi i këtyre ditëve sa të ketë mundësi njëri. E dyta, një prej syneteve që muslimanët gati kanë harru, është një synet që duhet të bëhet në këto ditë, që shumica muslimanët për fatë keq e kanë harru, e kanë anashkallu, janë tekbirat të thuhet vazhdimisht Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. Këto tekbire nuk banë vetëm ditën e Bajramit, kur shku në gjami, apo kur vishë gjami, është shumë ma e gjarë se sa kaqë, prej mramjes ditës parë, të Dhulhijhes, deri në perëndimin e dillit, ditën e 13 të Dhulhijhes është mirë që gjua jote mos nalet me këto tekbira. Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi, nuk meriton askush të adhurohet përpos Allahut.
Allahu është më i madhi. Allahu është më i madhi. Vetëm Allahut i takojnë falënderimet dhe lavdrimet. Pra kjo është përkthimi i këtyre tekbirave. Është mirë që këto synete që janë lënë pas dore një kohë gjatë të bëhen një neshka këta që t'i ringjallë. Me i ringjallë synete që janë haru, ka shpërbim të madhë. Pejgamberi a.s. në hadith të sakt thotë, ai cili e ringjallë një synet, masi që e kanë lënë njerëzit, mas meje, mas bekestime, ata do të marrin shpërbim të madhë. Sa është shpërbimi? Shpërbimi është një pikës pari që i ke bo ato të këmire. Plus, gjithë ata të cilët e bëjnë atë synet, ty të vinë se vapët njëtë si kurse atyne, pa ju mungu atyne se vapët. Pra nëse në familje tënde e rinjallësh këtë synet, familje jote është pesan tashë, ti ja mëson atyne me thamë Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. Ti e thu një herë, për vetën tënde, të tjere të thejnë edhe 4 herë, ty të shkruat si kurse me pastan për 5 veta, si kur 5 veta me pastan. Pra, janë sendet vogla të thjeshta që nuk marrin kohë, nuk marrin mund, po shumica njerëzve lanë anash. Mos ti lanë anash këto gjana me vlerë. Hadithin që e përmenën për ringjallin e sunneteve, e transmeton Imam Tirmidhiu dhe hadithi është hasen. Për adhurimeve të mëdhaja që bëhen këto ditë, është edhe haxhi. Haxhi edhe umra. Ati që Allah Azza wa Jalla ja ka mundësuar që tjetë në Mekke për ta kryer haxhin dhe umran, dhe i kryen obligimet e ti, ashtu si që është kërkuar nga Allah dhe pejgamberi i ti, alayhi salatu wasalam, ai me lejen e Allahut do të bën pjesë në fjalën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, ku thotë haxhi pranuar nuk ka shpërblim tjetër, vetëm se xheneti. Pra njëri cili shkon haxh edhe i bën ritet ashtu siç ka kërkuar shariati, ai nuk ka shpërblim për to, vetëm se xheneti, kështu ka thënë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Prej veprave të mira që dallohen këto ditë është edhe thela kurbanit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si që ka ardhë në hadith, se kishte prerë njëherë me dorën e ti dy kurban, të larën dhe me brinjë. Pra, vetë pejgamberi alaihi salatu wasallam e ka borë këtë vepër, është sunne fi'lija, sunet i vepruan nga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, po është edhe sunet kaulija që nga ka këshilua pejgamberi alayhi salatu wassalam. Ku thot, do më thonë në hadithin tjetër, në mesin e gjanave më të preferume të Zoti, është thërja e kurbaneve në ditën e kurbanit. Në ditën e kurban bajramit. Pra gjëra më e preferuar tek Allahu Azza wa Jalla, ditën e kurban bajramit, është thërja e kurbanit. Kurbani do të vijë ditën e gjykimit në formën e tij, me lëkurën e tij, me brit dhe thundrat e ti, pra do të dëshmoj për ty ditën e kiametit, të Allahu të arri se vapi kurbanit para se të vijë gjaku në tokë. Pra ndaj gëzohuni me këto shpërbime. Pra njeriu kër e bën njetë në pre kurbanit dhe ja arrin ata para se me i pik gjaku kurbanit në tokë, ati vetëm se i shënohen se vape të mdhaja të këllahu subhanahu wa ta'ala. Përveç këtyre adhurimeve që u përmendën, mund bësh edhe gjëra tjera, aq sa ta ka dhënë Allahu Azza wa Jalla mundësinë. Shiqoni vëllazni, çdo njeri dallon prej tjetrit, prej forcës tij, prej mundësive financiare, apo dikush do punë të mira i ka më lehtë se sa do punë tjera. Secili duhet më mundua në ato që e ka më të lehtë. Për shembull, kush e ka leximin e Kuranit lehtë, di me lexu Kuran, ai lexoj sa më shumë Kuran, sidomos këtë ditë.
le ta shfrytëzoni këtë kohë, le të bën adhurim me leximin e Kur'anit. Kush i ka prindrit e gjallë, le ta shtoj kujdesin më shumë. E them këtë, sepse ka dikush që nuk i ka prindrit, ai s'mundet me bën këtë punë. Apo ka dikush që nuk di me lexu Kur'an, ai nuk mundet me lexu shumë Kur'an, sepse ka të vështirë apo nuk di hiç. Kush ka familje dhe fare fis, le t'i vizitoj ata, sidomos ata që ishe moral, le të bënd ky sebe që t'lidhen familjet në mezvetin. Kush ka pasuni, le të shpërndaj pasunin e ti, le t'i gëzoj fukarat, jetimet, të veja. Këtë e them për atë që ka mundësi me dhënë të hola, Allah Azza wa Jalla i ka dhënë pasuni. Nërsa ai që nuk ka mundësi, ai smullet me udalua, sepse nuk ka aqë Allah Azza wa Jalla i ka dhënë. Kush ka familje dhe shoqëri të pa udhëzuar, le të bëj davet, le të shfrytëzoj këtë ditë, le të lutet për ata që Allah Azza wa Jalla t'i udhëzoj. Po janë disa gjëra që secili prej nesh mundet me i bë. Pra mos thot dikush, unë nuk kam mundësi aty, nuk kam mundësi aty, nuk kam mundësi aty, nuk më ka dhënë Allahu shumë gjallë. Jo, valla, nëse mendon njeriu se sa të mirë Allahu Azza wa Jalla, habitet. Po duhet të jetë njeriu i drejtë dhe të i sheh të mirat dhe nimetet e Allahut që ja ka dhënë. Njeriu ka mundësi, për shembull, prej punëve që çdo kush mundet me bë, me nejtë çdo herë në abdes, kur është punë e vështirë, nuk kërkohet mund i madhë që të marrësh t'i abdes. Se që ta ndrojsh apë që të prishë abdes, shko me abdes, është se vapë i madhë. Wala ju hafi dhu ale vudu, illa mu'min. Dhe jam reja, a.s. ka thonë, nuk e run abdesin, nuk është me abdes vetëm se besimtarë. Pra është një cilësi e mirë që muslimoni gjdo herë të ketë abdes. Ta shfrytëzoj kohën me istighfar, kërkim falje. Çdo kush mundet me thonë estaghfirullah. Mos ju dalë duke thonë estaghfirullah, estaghfirullah, estaghfirullah. Le të bën dua, le ta përmend Allahun Azza wa Jall. Le të buzëqesh. Buzëqeshja është diçka shumë e lehtë. Nuk kërkon mund të madh. Pejgamberi alayhi salatu wassalam si thot hadith, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ai cili buzëqesh në fytyrën e vllahut të tij, është si kurse me dhënë sadaka. Pra, se cili prej nesh mundet me bo se vapet në dhajt, edhe sidomos në këto dit, le të ndaj kohën, le të ndaj edhe mundën e ti për me i bo këto adhurime. E lusim Allahun Azza wa Jall, na mundësoj që të shfrytëzojmë këto mirësi. E lusim Allahun Azza wa Jall, na bashkoj zemra tonë, na i bëjtoj rrëtën tonë. E lusim Allahun Azza wa Jall, të na i falë në mëkatët tonë, të largoj çdo armiqësi në mes nesh dhe hidri, e lusim Allah në azogjen që të largoj edhe pa drejtsin që u bat njerëzve, në kullu me atës në urë dhe stafu Allah në urë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salati wa tamu teslim, ala nëbijina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi wa gjma'in, ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Vllazërit e nderuar, folëm për thërrin e kurbanëve. Ai cili ka mundësi me thërë kurban, duhet ta bëjë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithet, ai cili ka mundësi me thërë kurban dhe nuk thërë, mos na vjen ditën e bajramit me falë namazin. Pra është një fjalë shumë e rëndë për ato, dhe cili ka mundësi me e thërë kurbanin edhe nuk e thërë. Pejgamberi alayhis salam dhe thotë, ai cili ka mundësi edhe nuk e bën, mos vjen hiç ditën e bajramit. Pra, pse e kalon një traditë të madhe që e ka origjinën prej Ibrahimit alayhis salam. Kurbani, ku është mirë, ku është më mirë me u thërë? Pa tjetër, që në vendin ku jetojsh, është më mirë me u thërë kurban. Tash nuk e di se sa është një mirë organizimi këtu që të ferët kurbani, po këshiloj që gjithë të i respektojnë ligjet e këti vendit, që të mos bëhë të lovi, mos të marë njerëzit dënime,
për shkak të neglizhencës dhe mos respektimit të rregullave që janë duke. Kush nuk mundet këtu me fel kurban, sikur që disa vite me randë, edhe këtë vit, gjamija jonë, për shëqata jonë, ka organizu me i qurë të hollat për atë kurbanit në vendlindje. Disa vjetë në radhe kemi qurë në vendet ndryshme, si vjetë është destinacioni në Mitrovicë. Pra, në shala, do të qëjmë në Mitrovicë, atje njerëzit janë të organizu që disa vjetë thërën kurbanet dhe ja uqojnë kuzhinave populore dhe ja uqojnë njerëzve fukara në thamë mishin e paketur. Nuk po përmendi emra, sepse janë njerëz të besushëm ata cilët organizojnë. Pra, kush nuk ka mundësi me thërë këtu, gjamija jonë organizojnë me i qu këtër ku, po nuk është me rëndësi a i qoni aty, apo tjetër ku, me rëndësi është që të therët kurbani në këtë ditë të madhe, pra në ditën e kurban bajramit. Thotë Allah Azogel, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم